Yâre sa jeni. Sot ka festën Bejtagjia. Kang e valle, do të kemi leç për thejtash alegria. Alegria, alegria, një kytë kang ju të në dini. Kështu ka të nuk që shovasia, bashmet edhe pjetër gjini. Alegria, alegria, një kytë kang ju të në dini. Tu ka knu që shovasia, bashmet edhe pjetër gjini. Panorama, mirë të gjeta, po ju zhet kërë mik i vjetër. Ka marë mallin me qitë beta, edhe tytë ka marë pa tjetër. Alegria, alegria, një të kam ju të në dili. Ka ku që shovasia, bashmet edhe pjetër gjini. Alegria, alegria, një këtë kong ju të në tini. Kështu ka ku që shovasia, bashmet edhe pjetër gjini. Piribikja, pikja, pikja, piribikja dhe l'amor. E një more shok, sa të bani e humor. Piripikja, pikja, pikja, piripikja dhe l'amor. E një more shoki, sa të bani e humor. Shëgjëriku pandemia, panorama, qili deren, janë një sante Bejtagjia, me s'jel beten, me pranverën. Piripikja, pikja, pikja, piripikja dhe l'amor. E një morë shok, sa të bajmi e humor. Piripikja, pikja, pikja, piripikja dhe l'amor. E një morë shok, sa të bajmi e humor. Shkodrane, një soli beten dhe parodin, sot kujtojmë në festën tane Pjetër Gjinin dhe Gjoshovasin. Piripikja, pikja, pikja,
crítica del amor. Malit and majet Kodres qelin lulet në pranver humori dhe muzika e Shkodrës nuk do të shuhen asnjëherë. Pirivikje, pikje, pikje, pirivikje del amor. E një more sho, sa ta bëndje humor. Pirivikje, pikje, pikje, pirivikje del amor. E një morë shumë, sa ta bëndje humor. S'po kam qef fort me që u zonin, se s'po di, se s'po du fort me bërdit, po të përshdesh ty qazim qela, se i harrove bejta gjit. Kange bejta dhe humor, sa në dektu do të dalin sheshit, shife gacin si atë vesh, atë duket si punëtor shkeshit. Kur jam kënë, unë i vogël, kam po sef, me gjujtë për në thijë. Por, zotin, a jebi në i fjejnë atë që janë bëllë e kitarrisat betajji. Por në herë, s'kam vu s'ketina, ja përgjon, po s'kam bazar. Kur qëtë Hamiti Bejta, si mu bëllë unë këngëtar. Qingore në më kone shumë, e më shumë për qënë duhani, për lupën e disë qëtë Bejta. Por më bëjë qërdi pëse u bëjë Bejta Gjia dhe Hamet Aslani. Dilever Cufi banë punë të rektijet. Ka kënë mundës si tip apashit. Me të shitë të rikile mishdhijet, thotë kam dhanë mishdashit. Kërët mirë, alë dhija është futet të kafshë të egra, por të shitë deshte me qita unë një Bejtë. Si për fillim, ndjelim me kolegët e mi, këtu, atje. Rahiteli, Kodër, Mkodër. Unë po gjej pak elementa. Shumë i marrë shetit Shkodër, ditë për ditë pa dokumenta. Shkova me gjujt peshk, në pëndë shkurë zuna njëllë. Ti, a mundove me qitë betë, se kja më dukë që pravë. Për që kam e thëmë nërësy, e drejtohëm dy kitarëve, në realitet e pata me ty, se ti ke ikë spitalit marve. Beta jote tonë lezet, po që e menën të isë i trangët, ti mu më fe, kam dojtë për i spitualit marve, për ashtis më lënë gjama hëtë. Në të dyjnë atë një rangut, edhe fjalla këtu në mitë, tanë artisat kanë kajtë rasë mangut, kurse kam të artë kanë një mobilje komplet. Desh edhe i betë jam të e thonë, kur në heshë kam vush këtë dina, et e gimë sonë dhe jeni të u zonë, e po flitit të dy marina. Për me dasht me hellë valën, nuk i halë pa pas lodër, këfije i mali shufë qoku, që është marë me të pakush në Shkodër. Me e thonë mirë noshtë apo di, pasha zotin për të bajbe, i sufti ke kënë marri, që ish një ditë që pas ke le. I suf, thoi kënë ditë të lavaman mundi thush dhe ceramik, në ka këpun të bishtin i thilë gjanë, a thu mundë në kramatik. Agim Molla i mirë që besa, a shkangtar me përvoj, e kënën kongen, po pëngjesa se nuk ko asila mëngoj.
Marakli lojnë ashtë kam kënë shumë. Dikur kam lujtë dam. Edhe pse s'kam asë dhamë guj, unë kongën e të nëjtë taman. Te e rritë, unë jam në Shkodër, e kam pi shumë ujë pusit, do t'i ka kishim vu dhamë të sante, po t'na kishte hartë besërusi. A dim se i ka heka gimi dhamë, se gjithmonë në strofë dytë hatë gjuhën dhamë. Ua, po duroni, duroni, duroni. Shfaqja ka një skenar, ka një libret, kam një regjizor që ka bërë goxha libret për t'ardhur sonte këtu. Sikur ta nisnim fillimisht duke ju thënë mirëmbrëma të gjithë mysafirëve që kanë ardhur sot për të festuar 17 vjetorin e grupit të Bejteve Shkodrane. Mirëmbrëma, mirëmbrëma të mirë që keni ardhur. Me prezencën tuaj keni sjellur pranverë, sot data 20, nesër data 21 dhe pak historik. Në datën 21 mars së vitit 2005 janë mbledhur fillimisht një grup miq dhe kanë vendosur të krijojnë grupin e Bejteve Shkodrane. Pak më përpara ka pasur një lloj tranzicioni dhe ky aktivitet i Bejtës Shkodrane është ndërprer. Bejtja nuk lindi tani. Ajo ka lindur shumë kohë më përpara, por është rikthyer e gjallë dhe në jetë fal këtij grupi që ju jeni të gjithë dëshmitar. Aktivitete vit pas viti e kanë zbukuruar jetën kulturore të qytetit tonë. Dhe unë do të thoja një shprehje ose bejte të kantautorit të talentuar dhe veteran i Bejtës Shkodrane. Jo data. Po ju kënoj unë me kitarë, për bejtë shpirti na ish përvlu, grupi tuj gjithmon ju prif të mbarë, që pra bejten kam ka që. Pirvikje, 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 pirvikje dell'amor, e një morë shok, sa ta banjë fje humor. Pirvikje, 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 pirvikje dell'amor, e një marë shok, sa të bajnë vje humor. Po sigur të kujtojmë të gjitha ato aktivitete që janë realizuar për 6-17 viteve, dhe me siguri aty të tavullinat tuaja do të keni edhe mbresa për t'i diskutuar. E mbani mend aktivitetin qesh, por fjalës vëri vesh? Ose as karantina bejta nuk e ndalë? Ajo që e kemi më të freskët në kujtes, diaspora mes nesh. Dhe kjo e sot mja quhet Bejta erdhi me pranverë. Kështu që shumë urime dhe një duartërgitje shumë të fortë për 17 vjetorin e Bejtës Shkodrane që na blodhi sot. Për të realizuar një spektakël është shumë e rëndësishme roli atyre që bëhen pjesë e këtyre eventeve. Dhe unë do të nisja fillimisht të falenderoja producentin e Jehonës së Shkodrës, zotin Gjelan Halili, një duar trokitje për kontributin e vazhdueshëm në aktivitetet të tila dhe mbështetjen që i ka dhënë Bejtës Shkodrane. Gjithashtu të doja të falenderoja zotin Bujar Zyrali, shumë i lodhur në kryet punve sa herë që ka organizimet të tila. Dhe gjithashtu Star Plus Televizion që e bën të mundur filmimin e këti aktivitetit të sotëm, gjithashtu për transmitim edhe jashtë kufive shqiptar, atje ku kanë gjithmonë interes për të ndjekur, e bëjt fjalë për diasporën. Nuk e di sa veta nga diaspora kam këtu, nëse ngrejmë dorën për të kuptuar nëse na kanë ardhur në një ditë të tillë në pranverë, pra pas kemi disa. Në fakt e prita që të ketë kaq pak sepse dhe trafiku në rrugë është lirshëm, nuk është vetëm çështje e çmimit naftës. Mirë, ajo që na ka nderuar me pjesëmarrjen e saj dhe unë do doja ta veçoja që në fillim është një këngëtare shumë e njohur, Benita Pullaj, e cila ka ardhur nga Gjermania. Unë do doja një duart trokitje. Faleminderit zonjë nderuar që ka ardhur nga Gjermania. Enkas për këtë aktivitet. Me gjitha të, unë do doja të kisha shumë shumë nga diaspora, pasi ata janë një pikyqe e realizimit të programet të tila, kryon një atmosferë, kanë shumë malë. Ale, posta, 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 posta. Kanë orë shumë për shnetje nga Europa dhe nga Amerika, për Bejtën Shkodrane, për Sofrën Shkodrane. Bo me t'ilon, i t'u në qënd, bo me t'ilon të në përshnetjet që ka pos, nuk kishtë dojla së nesë në njode këtu. Po ne vetëm tre do zjedim, nuk mund e me një qida. Një, dy, tre copë, po t'i në... Po mirë, po vetëm kartolina në një euro, dolar, në qënd, ke? Ja, ja, nuk, edhe me pos, që ja difta i guj.
E po dakord atëherë, se kartolina në fund fundit kanë dalë nga zemra dhe janë shkruar me shumë shpirt. Apo jo gat. Po, po, shumë bukur. Lekë dollar mos i harojnë ata, ti sill një moment tjetër. Jo më shkon. Mirë, do t'i lexojmë me radhë. Le të fillojmë afër nga Italia që kemi këtu. Është zoti Artur Komi që ka sjellë përshëndetjen e tij enkas për eventin e Bejtës Shkodrane. Ai thotë: "Gëzuar festën o Bejtaxhi. Prej së largu ju përshëndes, bejtar të vjetër dhe të ri, uroj të kemi gjithmonë sukses." E fillut këtë punë si loj me pak vetë në tavolina, tash ju mban gjithë Shkodra në gojë. Në humor jeni amëlcina. Piripikje, pikje, pikje, piripikje della mor. E një more shok, sa të bajfije humor. Piripikje, pikje, pikje, piripikje della mor. E një more shok, sa të bajfije humor. Sërish në Itali, sepse atje kemi një mikun ton që unë habitem jashtë zakonisë se si ka pasur mundësi e ka lënë pa ardhur. Bëj fjalë për të nderuarin Gjosho Qyrsaqi. Megjithatë ai ka nisur një kartolin në të cilën thot: "Një përshëndetje prej Ksajane, me shumë mall jam të ju drejtu, grupi Bejtëve Shkodrane, sa më vjen keq që nuk jam me ju. Shkodra është vendi zotnive. Ju flasun Gjosho Qyrsaqi. Ju uroj ju Bejtaxhive veç suksese, gjithmonë paçi." Piripikja, pikja, pikja, piripikja dell'amor. E një more shok, sa të bëjmë vje humor. Piripikja, pikja, pikja, piripikja dell'amor. E një more shok, sa të bëjmë vje humor. Avioni dhe të shkojmë në kontinentin e largët në Amerikë, nisemi gats. Hajde nisemi për në Amerikë. Po ku në Amerikë, kush na pret atje? Është zoti Qemal Sukniqi, i cili në pamundësi për të ardhur sonte këtu, ka nisur këtë kartolin të bukur. Me shumë mall jam të ju kujtu, gjithmonë Shkodra ju dhe vlerat, grupit ton, grupit ton du me juru, i gëzofshi 17 pranverat. Ta zhej fjallën, ku ashtë mat hollën, për një shok që kam pas mhall, përshëndes veças Agim Mollën, që zin mu nalë si një gjinkall. Piripikja, pikja, pikja, piripikja dell'amor. E një more shok, sa të bajfije humor. Piripikja, pikja, pikja, piripikja dell'amor. Besoj kemi nisur këndshëm me humor, një atmosferë e bukur. Më vjen mirë që salla këtu është mbushur tej për tej. Janë përqindja femra këtu shumë e madhe. Zonja shumë të nderuara. Dominojnë më duket regjisor. Janë femrat ato që kanë ardhur më shumë, mështuar dëshira për të dalë në orët e darkës dhe për të ndjekur aktivitetet të tilla. Po për t'i dhënë akoma më zjarë kësaj atmosfere, për ta bërë atë akoma dhe më të bukur, a nuk do të ishte momenti dur për të ardhur mjeshtri madh Adnan Bala? E presim me një duar trokitje. Mirë se erdhe. Piripikja, pikja, pikja, piripikja dell'amor. E ishte Adnan Bala, se na po shkoj punto. Piripikja, pikja, pikja, piripikja dell'amor. Do këndoj një këngë këtë jasë për natën e sot me dedikuar Bejtës Shkodrane. Në fakt teksti është shkruar nga regjisori Bejtës Shkodrane, Bujar Zyrali. Edhe eftoj dhe grupin e Bejtëve Shkodrane pasi kjo kënga u krijua për ju. Por janë edhe të tjerë ardhasës të shumë që dëshirojnë të bëjnë pjesë e kësaj kënge dhe të këndoj së bashku me ju. Atjerë, skena për ju. Jare Oh,
Juaj tjetë pa internet. Qa do të thot për ju t'ju heqin internetin? Se tani dikush do thot, po qa ka interneti? Me internet janë martuar njerëzit. Po me po, ka dhe rasi që janë martuar me internet. Po pa internet të rini 24 orë, qfar dëmi madh është? Të mos komunikoni, të mos shkëmbeni ato fotot që bëjmë në qast, është të mërshme. Kam përshtypjen që gjithë jemi infektuar.
Megjithatë, çfarë lloj infektimesh janë ato? Më bukur se sa i suf çoku në një monolog satirik, nuk ka se kush i thot sonte. E mi presim, po një duar trokiti njërë për i supin, t'japi pak zemër. Mirë brama. Ashu dhe Andej, ju lutem. Edhe ju jeni të rëndësishëm që jeni ullu në pjesën Andej. Vaj bedet si o bo dë njoja, që rodit ashtë kuj milet, tysh se doli interneti, ashtë habit ton kuj milet. Kam ranë halë, hama drejshtoken, më tha një dit doja pashok, tash po mduhet, me shit dhe lopen, mas me ilon rëp po Facebook. S'kam që thëm përinin, që i këpirë dhe i ka thonë truni, që gjithnaten në Facebook rin, e të shkolla mi dhenë gjumi. Por dhe pleqt bo hukubet, që habiten mas telefonit, veç për giga në internet, nuk jo del gjysa e pensionit. Mirë njërzimin qka e gjeti, nuk e dip ka jemi njës, qysh se doli interneti, s'flasin bashk me njërës e shpis. Goja shkret ka dol patal, veç me gishta të ton flasin, me i kuptu kena ran hal, këllë me ta këthen mesajin. S'merret kush me pun shpijet, nuk ka detë se të prish imajin. Edhe në bojnë u bënë selfie, me i bo tëkë me të këthy mesajin. Me i bo njëzdit në për rrugë, asë nuk flasin e për shnetin, kreqë si shtë qoku i ka hukë, e për shtyllë shpesh shkapetin. Ju që menje në të ditë, që e keni të këtë telefoni, një këshilë deshta me u porosit, mëra pa bani si të doni. Runje pak sa sytë e balit, se shikimi ju do pësohet, të shpobini një pikë halit e të shplakeni para kohet. Një këtë mëramje tanë lezet, po ju shumë se po nishni gjysën e shëf në internet marrin e japin me shoqnin. Pak distancë nga interneti, këtë të keni vafë në vesh, runje pak sa juve shnetin, se të shkojnë sytë për lesh. Faleminderit. Bravo. Programin sot është shumë i pasur, po do t'i lëmë akoma ma hapësirë humori, se në fund fundit Bejtës Shkodrane humorin sjellin. Janë një dyshe e pandarë. I shohim shumë herë në aktivitetet të ndryshme në evente. Kanë një humor shumë të përpunuar dhe shumë të bukur, sepse din ta shkruaj mirë, por dhe ta interpretojnë jashtëzakonisht mirë. Ata vinë fillimisht me një monolog mërgjimtari dhe më pas me disa fabula. Unë do t'i ftoja ata me radhë, fillimisht Zotin Qazim Çela, një duar trokitje, njërësh aktor, po dhe regjizor dhe fabulis shumë i nderuar. Dhe më pas do të kemi edhe kolegun e ti shumë të afërt, Gat Skodrinën. Kishte vite që në graj, më lut deri me i thonë doj. Po unë veshin nuk javuna, deri sa i dit më shtu zuna. Edhe prej hallit unë pastaj, shkova e i thira deret doj. Mi thashë, pse po ma banë këtë punë? Mi janë batha një pa shumë. Ajde, Gatskodrina. Gatskodrinën, si asë një herë tjetër, do të njekim në një poezi, e ka shkru Smail Alia, ma jep një dutrokitje për Smail Alin, se e kena pas mikon tonë mirë. Për mërgimin, për herë të parë gocin, do të njekni në një recitim serios, jo më humoristik. Zëtë në ruj, e në në pshnet së rrisjet kështu janë do në dy njo, ta shpo i ku e shkojnë kërbet, e me marak shku e dërë pëtlo. Se jam su me naj me ty, e te këti po ta uzdoj, hape zemrën, e mos më rinërët, e pse po i ku ti mos më shoj. Si kështu në plehë na i rëthu, ale mole me skam lekë, edhe bolë të të ka mu lu e pa punë, fukarallek.
Fukaro kam nulli miri. Bo me pos, unë s'lo po gjo. Edhe kohën e mu lojteri, e kështu si jam, s'kam qa me t'bo. Guri i ronë pëshën në vend vetë, gjithmonë kështu është me nu, po tash po pëshën let e merë era dikun me qu. E që në tjenë dhe të zi, e unë s'kam frikë se unë i të desë, por kam frikë për fëmijët e mi, na i po iku e po tresë. O dalë në dyshe që i fluturoni, po ju flasë si shoku juj, në përbot që kudo që shkoni, mos harroni Shkodrën tuaj. As njëherë se kam menu, e këtë gjo kur se kam prit, prej Shkodrët mu lërgu, për mu është ma e kesja dit. E me gjithat, unë jam krenarë. Tu i shetit rrugëve të botës, do me pysin kurishtar, jam shqiptar, po jam prej Shkodrës. Në atë vend ku kënojnë bërbyllat, kanarinat helin vale, tu i qil lullin e saksia, aty është Shkodra halemale. Tash po iku e po shkoj, me do tesha veshe njesh, e me vedi do menoj, a do kem me kem e qesh. Te kujtoj se jam Shkodran, e për këtë kam një klasi, ju përshnes gjithve me dorë, se vetën kështu do të hek mërzi. Për mu pasa kënë kësmet, prej te jetë mu lërgu, po talon jam manet qikur dvi, me gjithë si du. Të gjej nuse e gjej suj, se dikur pun do në resen, ku do shkoshat do të kujtoj, Shkodër Locja, morë shatë kesen. Falenderit. Bravo, gatë Shkodrina. Mirë. Këngëtarë sot ju e dini kanë zërin, duhet a kesh zërin, pa tjetër që të këndosh sot. Edhe përveç se kësaj, kujdesin për linjat, për veprimet, për koreografin, ndryshe s'ka sukses, kështu bën gjithë. Në fakt, a e dini se është një, që unë do t'a quaja Ashik Shkodre. S'bën as gjëmër, vetëm me zë e kërkojnë në të gjitha ambientet, këndon ndenjur. Sepse është Ashik Shkodre, sepse ka zërin të mrekullueshëm dhe të elektrizon në atë atmosferë në qose zjedh të shkosh pikërisht atje ku këndon ai. E keni gjetur për kë kam fjalën? Apo t'i afrohem që t'ju ndihmoj pak? Eduard Jubani. Telefoni në sinjal ismet. Tash e parë, po më vinë mesazhe. Jena mbledh na me çit bejta, se na çment me këta kolazhe. Një sekund. A thu që e kërë gëtë Shkodrina se e mësu me e pa me pulla. Ate. Arrit nafta, a s'ka makina, rrë, të shte vinë dhe tulla. Po e këne i kangen me fyll. E një kështu, një fjallë me e thanë për du. Më kalzoni me të gji, kur doni me e mëllë, që të filloj e lonë me këno. Hajde. Hajde. Ai, ai. Opa.
kalon rrugës më nazët si lule zamar Me lupa e hyllë më synin se kam zanë marë Kur kalon ti rrugës ima dhe më parë shëndet Mi faljetës ka shkëzime jetë është nja Pashë ty marak Nuk e mëroj për këta dysë Ty marak, marak, marak u ishkri Nuk marën svarën zemrën e të qenë Da shurin që kam më për ty Nuk e mëroj për këta dysë
Se zblet moj me goj, hej, hej, hajde gjyle mori dush, për suga qipte në gush, hajde gjyle mori mor, nuk e la pa qti në dor. Zonin, dhe kjo është shumë e vërtet. Këngëtar si Edi Ubonin shkodrës i vin i herën 100 vjet. Me najtë shtrend e me fol drejt e me thonë që është e vërteta. Ti ashik je për me knu, por njësh je dhe me qitë bejta. Një e mirë të Edi Ubonin që kam knu mu në vend për vend. Mua ki mos zotin a fali zonin, po harroj me në dhanë bënd. Po e kjesh beten pak me gam,
kur në herë o zbaj me hile, bo mu bo ma e fi elegant, du të mëra pak të nej hile. Ti shko e hup, se beta jo të zoni vend. Uj. Unë vërtet jam pak i trash me trup, kurse ti i trash me mend. Eduard Jubanin shumë e vlerësoj, edhe njeku me dëshirë, a i ka hangër rrush në shtëj, pra ne e ka zorin e mirë. Edhe i gjodo me diftu, beta jeme del pak si t'holla, i këtë bete e ki kalëzu, e këtë e ki thonë të aki mulla. Pas dal beta, shumë e bukur, gjithë cilaju e qesh me t'krume, qazim qela, ta në bejta që e të i qitë, ta në mduke di ke të shkrume. Me të vërtet se jam kasap, kur s'kam kenu në që bandhemsh, bejta qitë dorë për dorë s'mësohet bejta për imandsh. Për ndash me ditë se je artist, për atë punë ty t'ka dalzoni, ndash me ditë si qitë bejta, pëtë e ti Lisman Lazonin. Emlin e kam agim, dhe kur s'mu s'kam thirë hush, që asë dima ta që si bejt, ty për bejt është ka një fëkërkush. Më falni shokë se u mërzita, nashta ju kam këthu dhe shpinën, pa kërkajnë e për lokal, ku do t'a kem isme të shpatinën. E kam shokë e dufort, me thonë drejten me të shesmen, qefi i ti srin me një shtjesht, a i gjithmonë me biznesmen. Nga që e du unë shumë, për hatër ti pa qohem në kom, për di qa pa më bëhet qefi paska hinë si eshkë janë dhjom. Për e përshdesh me dy kongë populore shkodrane. Fryni era e u qilë të roba, në kom agim se dila ver aga. Një tre vica të i morë për mropa me vartësok e thika e spata. Agimolla u qunë kom, dilu plancat ku me kilon, ti kam lon e tjetë e dera, si si fusmran, si mi vjen era. Do aku thojnë bëhet si fëmija, shife ismet si s'ka harru, hajde suf nesën në dyqan, ti kam rujt ty pa pastru. Kush maj pari i boni, mëre djall kërbetin, pa thot do mi zhonin, prej lokalit nuk zhgullet edi. Dilever Sufi, kasap po ish, Dilever Sufi, kasap po ish, në dëqen ti shkojnë quna e goca, me ti thonë, me ti lonë 3 kile mish, ti ka lonë 2 kile koca. Me të vërtet ati i bjesoni, se që a thot ashtë për i men, mishin ta kam lonë për ty, kam kujtu se manë dhe qenë. Vesh një gja, Isof duhet të adish, u thëllumen këtë së i gërëpet, ke i tre vjetë që nuk blenë mish, vese blenë të bikshta lopet. Dash me zonë, dash me shkrim, mu kur shmërë thirë tuk, ti shi e për bejtë mërë Isof, për gjithë mund ki genë për i hebuk. Em një ndanë të adilë gjithë kush, të kam së u dhe kulumëria, për ditë thëtë kuku Isuf. Ika bia. Kale të regullë. Se kale. Klumit na për ty Isuf. Kena në grupë, e kena pas riskë. Mirë se ke, ti krytë e malë, pa le gjuhën e ke briskë. Zë diagron për tanë dhe gjo, se për bete ke ke njishë, shumë të bukur e paske një zonë, e përduke shkej që mu gërdisht. Marakli i bëllmetit kam kënë shumë, e mo shumë kam pish linë. Unë bëjshudin ty, mërë Isuf, si t'ka pranu kozetën të valinë. Isuf, më të dalin fjallë ty, grima, grima, dheri të shtë në thë e kërzion, të shë parë pa të më kënë rrimën që ofë se të në betu ha. Qa ju tham, ashtë e vërtet, ma besa ismet për bes, po më thot Lisman Lazoni, se di lo ke veshk një zezë.
i ke gishtat me unoza, edhe në qafi thëm ke varë se arit, thosh jam koncert të Panorama, ja ka marru në bërsh bujarit. Po të thëmë argim me të leta, e i këtë mos e thoi kuj, a ditë si mërin i ri ofën të guzeta, po që me do shtyve pështë duhet gjo kuj. Dilo te i zatni, më falë se unë kam këthy shpinën, maso kap me beta me mu, se të pushtaj si Rusia Ukrajinën. Pësa është luft të gjithë dina, as kërkush zdin gjatë që do të bahet, a fitën e Rusi a Ukrajina. E moj men, dikur i vogël, kam pi uj e dhe me saf, për me e pa klismanin të kënua të qitë bejta, duhet me e hypë në gjiraf. I ka punë për Terezi, e gjithë qa ishkan për smarit, po ku dresin i delajzon 50 kile në bisht kanarit? Bojmë pak pushim. Dilaveri, hedhur shumë sul. Prit njërë, sulmoj dhe këta, me radhë. E di që u bërë gati për bejtën e radhës. Mirë, shiko, unë do bëjnë qik avokatin mbrojtës. Sa herë që bëjmë bejtë, jo vetëm tu dhe në ambindet të tjera. Po e di sa keq më vjen kur thuet. Po ai nuk ka flok, ai nuk ka dhëmb, ai është i keq, ai është shu, ai është ashtu. Unë do bëj avokatin mbrojtës. Pse çka ka të mirë ai? Ai ka një mikpritje shumë të mirë kur unë i kam bërë një vizitë në familje dhe bashortja dhe vajza e tij kanë qenë prezente aty, është realizuar një intervistë shumë e këndshme. Ai koleksion bën një koleksion të interpretimeve të vjetra shkodrane. Po mbi të gjitha, ai e këndon kaq original, ahengun shkodran të pandryshuar dhe sa herë shikon të rinjt se si e interpretojnë, ai gjithmonë bën vërejtje me vend, sepse ahengu shkodran duhet të mbetet i pandryshueshëm. Edhe një duar trokitje shumë të fort për Agim Mollën. Unë eftoj që të vi këtu me një kolazh, edhe si ato gratë atje që kërcenin aq bukur dhe ndezin atë tavolinën. Hajde edhe këtej gratë. E kam çik me gratë, i majnë çik me hatër. Ashtu bravo të kërcenim, të ndezin pak atmosferën sot. Nuk jam su me fol marrina. Nuk jam su me fol marrina. Agim Bek. Agim Bek. Agim Bek, nuk jam su me fol marrina, por me ty jam krejtit lirë. Si kur të kishe vunja dy bigodina, do të kishe ne ty flok më mirë. I që shbejtat një goni, i që shbejtat po e do, për mu s'ka në rëndësi flokt, për mu ka rëndësi me pasi këtë zonë. Për humor e kam qëllimin, me si të beta vjen për dorët, një sekund me pagimin tonë në që eshim ka i gjysorët. Mi më rama juj, mi se këni orë. Sa është, sa vjetë ka këtë festimi betave, se ti mund të adishë? Sa? 17 vjetë, se unë nuk e di se si jam marrë me beta kur. E ke bërë dhe herë tjetër i këtë gabim, zëtë një akim. Beta është 205 vjeqare, mëllaj se në të bra që është i pari, që i mëllaj Zef Jebani e qujti anakaron të shqiptar, nërsa grupi i beta me shkodrane, që fjestan sot 17 vjetorin, të ka 2-1, Eduard Jebani 2, po asë me të akim rëdinën 3, dhe për suvin 4, edhe i së shokën 5, që një shtyllat kryesor të grupit. Atëherë, po e qesë një bet më jare, një ka bet me kretë pak vaj, me kënë se beta në Shkodër është 220 vjeqare, ne i bim me kënë një patësaj. Unë një rëjë që këtë natë të kaloni mirë gjithë, pashë i qepë gjithmonë, edhe gjithmonë, pa që gëzime tuja, qoftë në përfejesa, qoftë në përmartesa, qoftë në mërasin e datlineve tuja, jërej, që sante, bani qef, sepse një kja është jeta. Me hangër, me pi, me ba qef, edhe me kalu, gjithë qa bukur.
Tash unë qoshë se mu në pleje i malja dim kazazi, unë duve përshnet me kongen Yellow Shumsh me Karahas, edhe të taknoj original Shimi Kolon Fjallt Ademi, ashtu të taknoj edhe unë. Urimin e përshel konga Yellow Shumsh me Karahas. Pra me këtë kong, do të përshnet Stavalinën Ademit, edhe të gjithve ju, sepse jeni zoja dhe zëtni të Shkodrës. Jashtë originalja, në shatërit tësh, nuk e kena kru ka më në bandërit. Do you need my person? Let me see that to you. Aman mas yopan pasyriki koy aman mas yopan aman mas yopan pasyriki şeşe tek şamer beyu yuvar şatini yufalen aray şok Thank you.
mire din se qasheri jati. O, ka të baj vajzën me ik, se mu me toj, a mërë se mu toj, a të me kastrati, a mërë. Se mu me toj, a mërë se mu toj, a të me kastrati, shesh. Si të më kurdi, nuk pëshojnë me të lehe. O, në të dit, po i lutëm sotit, me ma hek, aman me ma hek, ma rakon e tem, aman. Me ma hek, aman me ma hek, ma rakon e tem, shesh vesh. Ma o një do tërkite për shojat e sëtit e shkodrës që marin pjesë me muzikën tonë popullore. Një do tërkite për kolegët e mi. Një do tërkite për Betaqit. Një do tërkite për të malin Hamid Aslani, i cili u mund shkenë kështë shante se s'ka kënë kërë. Falenderaj Shëti Qelali, bashkë me i sponsor Kujar Gjerali, i cili ka punu 14 vjetë në ushtëri. Vjen tiroj karamba me ba, ja vate shat ku shashtu i lan. Oj lan qa mirja me qo pjeshin, i sharet, aman i sharet, aman me gisht, aman. I sharet, aman i sharet, aman me gisht, shesh vesh. Do të nëjë një kongë që do të përshës një zinë bashkë me gjithë të valinën e ti, me kongën e të malit Said Hoxha, i cili ka kënë një do të rukitje më në pëshpejt. Jo se du me folë se e kam i të përbëmet, por du me folë sepse aj ka kënë një ashik i rallë Said Hoxha. Që kur ka shkun kafet madhe, kanë banja tre kamar shurm, i ka thanë, zet një kamar jërë, hajde jërë, urna i ka thanë. Qa kanë hangër e kanë pijita, kanë marri këtë meze që ka kënë natë kohë. Qej këtë floni, mi që t'i ashtë. Atëherë ka fillu e hengën, sajt i madhe i sajt hoqa. Edhe unë, du me përshnet tavalinën e njësis, bashkë ma demin, me të gjithë ju, kongen, me të likun, ta kam falë. Sepse kja kongë po kënë e tia. Rani,
ta qitur një këtë kong E sa e bukur je Vet pra fjallë ti me këqu Me ta qitur një këtë kong E sa e bukur je Syje vetla me t'i shkru E sa e bukur je Dina demi shumë mirë, kam i shokë fëminijet, që ju do për i mejet, sepse ashtu e erdhen punë, jeton në shtetet bashkumet Amerikës, që e përshnes me knajtësi, bashkim ka semin, Agimulla me te, kanë bo 50 vjetë muzikë. Populore, jena munu, me bo të dashton, poplin tonë qytetar Shkodran. Edhe unë për këtu të të përshnes në Boston të Amerikës, Shabanaga dhe Nederë. Jam e nënet bobes ku kam e le
dije, nu ja jepi jam, e nane të babes ku ka me le. Tavalin tu I ka marrë, disha desha me diptu, unë pa ullim një atu të Edward Jubani, se të ka rralla ty me këtu. Falimdirit I madhe Agimola, nëse ka mundësi një Duart Rokitjet fort, për matë mirin e Shkodrës. Ka falë zotit ty ashik, me këta kanë javune vullen, Ja kalove dhe kuzec, prezentove Benita Pulen. Mirëmbrëma Shkodër, mirëmbrëma gjithë mesafirve, mirëmbrëma bejtagjive jeni shumë të mdhaj, mirëmbrëma artistave që I ka Shkodra të pa numërt. Falimderit shumë për ftesën që më keni ba, ndihem e privilegjuar që jam këtu në mesin e juj, në Shkodrën e madhe. Pra dhe njëherë të kalojmë sa ma bukur, të kalojmë sa ma mirë, Falimderit shumë, keni përshëndetje nga Gjakopa, nga Gjermania e largët. Një Duart Rokitjet fort, po ashtu edhe për gërbet qartë, për diasporën që janë sonë të këtu në mesin tonë. Thank you.
Nuk ka me Shkodër, jeni se fali, jeni se vdali, halal zoti ju bof. Faleminderit shumë, faleminderit. Vetëm një minut. Unë e kom edhe një përshëndetje. Sonte në mesin ton, bagjanaku jonë e ka ditë lindjen, unë shpritzoj rastin këtu t'ja uroj, inshallah, gëzime edhe 100 lumtuna. Hajde një duart rokitje për bagjën tonë, faleminderit shumë, respekte. Orkestra jenit mërkullushëm, faleminderit. Faleminderit, Benita Pullaj, shpejtë, shpejtë. Elektrizu... Po? Zeta. Po. Shpejtë, shpejtë, këtë bëhet e sita, ty të lumgoja më i sojnike, marshalon e akënoj Benita, sa më apon Shqipnijet nike. Me këtë rast përshëndesim dhe gjithë diasporën që është prezent, mi që e kanë shoqëruar Benitën dhe që kanë ardhur besojnë nga Gjakova apo Gjermania nga Gjakova, ma provojnë. Dakor, dhe gjithë të tjere që janë tavolina të ullur që kanë ardhur nga diaspora. Mirë, është moment që unë do e vlerësoja për nga kontributin që ata kanë dhënë në realizimin e këti eventi. Dhe unë do të filloja me lezimin e emrave të sponsorve që kanë mundësuar organizimin e sotëm. Do e filloja fillimisht me Dragusha Gold. Do doja ta shoqëronit me duart rokitje duke qenë se ata kanë kontribuar financiarisht për realizimin e aktivitetit të sotëm. Do të vijojë më pas me Sallameri Darbi me pronar Gëzim Furra. Faleminderit që keni kontribuar. TLD Hidroteknika është një sponsor tjetër. Faleminderit. Mrizi Zanave gjithashtu. Agroturizmi na ka kontribuar në këtë organizim. Faleminderit për i tyre Star Plus Televizion. Gjithashtu Fabi dhe Gisa që ka mundësuar imazhin tim dhe është kujdesur që unë sonte të vi në këtë mënyrën që jam sot. Mirë, ju e shikoni që këtu po pregatite një surprizë dhe unë duat ja pako kamarierve, por do doja të zbuloja një surprizë tjetër. Do doja të ftoja këtu producentin e Shoqërisë Kulturore Artistike Xhelal Halili. E ftoj që të vi një herë këtu dhe pasaj një, dy, tre surprizat të vogla për të. Atyre... Jemi mirë se ardhur, një duart rokitje.
Ajo që e sill producentin e kësaj shoqërie këtu është puna e mrekullueshme. Aktivitetet e një pasnjëshme sidomos i identifikuar me sofrën shkodrane. Ka arritur të sill në Shkodër artistët më të mëdhenj shqiptar dhe ka krijuar një identitetin e tij me këto sofra që organizon her pas here. Duke na arritur vlerën edhe neve si qytet, duke na promovuar e një herësh duke na dhuruar sofra të tilla me kaq entuziazëm. Dhe ne kemi menduar, fal kësaj pune të mrekullueshme që ke bër, të japim disa vlerësime. Janë shoqata dhe institucione prestigjioze që është mirë që çmimet e tyre apo vlerësimet e tyre të bëhen edhe publike. Dhe unë do i ftoja ata me radhë, një herësh edhe vlerësime që kanë dhënë. Fillimisht do të jap një titull vlerësimi. Qendra e Artit dhe Kulturës Shqiptare me drejtor Minella Kureta, mjeshtër i madh. E ftoja të vi këtu, një figurë shumë e njohur në artin shqiptar. Atëherë kemi një titull vlerësimi që jepet e përsëris nga Qendra e Artit dhe Kulturës Shqiptare. Do të ftoja zotin Minella Kureta që të bëjë dhe leximin e motivacionit. Qendra e Artit dhe Kulturës Shqiptare i jep titullin Princ i Artit dhe Kulturës Shqiptare me motivacionin për kontributin e tij të jashtëzakonshëm në organizimin e qindrave primtarive e spektakleve humoristike në tërë trojet e kombit shqiptar. Ta gëzosh edhe të urojmë suksese lartë e më lartë. Tërë mi prisim drejtoreshën ekzekutive të qendrës ndihmë dhe kujdesit të fëmijëve jetim të ushtarakëve brenda dhe jashtë vendit, zonjën Marieta Karaj. Në Shkodër janë shumë artistë human, i cilët kanë dhënë ndihmën për fëmijët e jetim të ushtarakëve, i cili është edhe presidenti i Hënës Shkodrane, zoti Xhelal Halili, këngëtari Arben Gocaj, hajde, Gina Zefi, Ansambli Mokra, Ansambli Valle Shqiponja dhe Stine. Dhe më vjen mirë për një këngëtar shkodran, nuk po ja nxjerr emrin, që ka bërë kërkesën për të dhënë koncertin recital për fëmijët jetim të ushtarakëve brenda dhe jashtë vendit. Dhe si ish oficer, ka dhënë ndihmën atyre për fëmijët jetim të ushtarakëve, i cili është Bujar Zhuradi. Stafi i qendrës fëmijëve të jetim i jep një mirënjohje Bujar Zhuralit, regjizori Bejtëve Shkodrane, me motivacionin për kontribut të dhënë për fëmijët jetim e ushtarakëve brenda dhe jashtë vendit. Drejtoresha Marieta Karaj. Ekzosh General. Një falënderim tash për Bujarit, është për ju zojem Marieta, kjo po më duket medalje e arit se po mjepet sot për Bejta. Gëzohem, zoti general, për titullin simbore, edhe po të nëroj ushtarakisht. Po përmandi që ka shporta afërdetit afërmëretit. General, atë vjen marrë se ka torta, ashtë e pame me shkum detit. Çdo përmëndirë që du kaloj, brez pas brezi në për vite, një tub lulli dhe i dhëroj grupit ton në formë të dite. Bashkë me ju, Zoja Kozeta, ftoj të gjithë Bejta gjithë. Vinë këtu të qesin Bejta, se kështu kemi pas gjithmonë të radit. Ti për Bejta je i fort, e me Bejta ti mush dozina, më që hullë e dore në tort, lëpina të gjithët të erdhe amëlsina. Fjale me mamin mbut, e kam kërket po hide, ku ta dojmë një këtë urtë, na do një këj grimë, do një këj fije. Ta një jem gëzu se erdhë për nëvera, e mori veshë dhe bufi. Bejta gëzime pas për hera, ma gëzësh Dilever Cufi! Falim nërës shumë prej të jetë, e vesh mirë më mërë dhe fjala, i në rumë ti që është anë jetën, respekt për ty, o Lutz Bala. Në është bëves, me qitë Bejta, pa të thamë unë tonë vërteten, tonë folme për njani tjetrin, si s'fjollë një fjallë për Kozetën, as i veglës di me ra,
nuk i di me rahas lodres, i kja është moderatorja që na bjen në përshpia jehonën e Shkodër, aromën e Shkodrës. Marshallak e nga gjatë urta, pas ka mushke 17 vjetë, një Shkodron me betat forta, mas e prek ka diabet. Unë jam vesh me roba doku kur isha në shkollën koplik. Tu gjatë jeta i sufqoku, bejt e gjithë dhe hidrolik. Pa në gja isme shpatina, në bejt a vend po vend nuk hi, janë rritë ka qmimet ka shumë, sa dhe torta e ka në i. Bilo bejtet e kitet forta, e i kuj pa të bëj fesh fesh, që ditë që është torta, shka shqit më në kile bish. Ta shjena në kohë pranveret, e në livade këndën bërkoca, ma prut shpirtin ti i tu, ti e qazimi, ojtë t'ju falin në dyqan da koca. Bujar Zulali ka punu me ushtrin, e ka ba pun oficiri, ba me qukët në Ukrajin, Putinit i hintë meri. Një këtë bejt për vërë i në penj, e një tesh më mblanë shansin, më dila vërë shumë e kishit shtrejt, 100.000 lek e qite plancin. Pa në gja, ti i Sofqoku, na ke ba bejtën qarap, bejta gjisi puna jote, asë malzisi dojnë për skrap. Unë kam qef dy fjallë t'i flas për qiftin e mrekullueshëm Gas Maras. Doshi ka dy brina, Qasim Qela e Gas Kodrina. Qiftelia me dy tela, Gas Kodrina, Qasim Qela. Gas Kodrina dhe Qazimi, të dy shok lidhën ny, në tonë lokalet e malësis mëlle, këta të dy i kojnë futë më ny. Kamarjeri thëmë për marshat keqen, e cma mërë mu porosin, mi shferlikut e bërgjoll, gaj sa gjimë ke amelcin. Bon në tësh, thome beta, me këtë dumi vupik, ju lutëm, zoja kozeta, një të qiri të shmifikë.